Ish kryeministri Sali Berisha i ka bërë thirrje demokratëve që të bashkohen. Vendimin e gjykatës së Tiranës që njohë kuvendin e 11 dhjetor 2021 e quajti të drejtë. Deklaratën e bëri për gazetarët në nisjet e mbledhjes së komisionit të rithemelimit. Në vlerësimin e çdo shqiptari nuk mund të ishte ndryshe, po t'i thuat e drejtë se drejtë. Mesazhi i tij sot për të gjithë demokratë është një dhe vetëm një, bashkim, bashkim, bashkim.